Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Rabi. Mirë se erdhe, kush po telefonon? Mirë se erdhe, ta jam dëgjuesi juaj i rregullt. Okej, sot po flasim për shprehi jo të mira. Po, ju kuptoj. Unë kom shprehi që bona nervosa dhe shprehna pastaj pëndona. A pëndosh? Okej, okay. Pandirit. Vita në mirë. Hajde të.